mbrëmje është një pjesë e gjithë punës që po bëjmë si mesi Fondacioni MAM, po gjithashtu edhe ACA, e do vazhdova të flasim në tutje. Për sa i përket lidhjes së artit me artistë me aftësi ndryshe. Kjo janë topike tona i punë bashkëpunëshme dhe të spontane, sepse mendojmë që një shoqëri dinjitore dhe një kulturë e pasur mundet të jetë e tillë vetëm nëse ne rrim të bashkëtojmë dhe të vlerësojmë mundësi dhe talentet e veçanta të kujdo. Kjo është kumbrëmje është një vazhdimësi kumbrëmje është të tjera, me shpresën që Zoti do të na ndihmë, ne do të bëjmë edhe një kumbrëmje tjetër shumë afër, për të thënë Zoti do të na ndihmë bëhet them për kohën. Kemi gjetë mbështetje së gallë herë për këto evente, jo vetëm nga një kritik dhe eventit edhe sot, por edhe tjetën që të akëpëroja bashkëria Reja, e Reja. Por edhe është një pjesë e projektit Bridge, që financohet nga projekti Gjerman i Gizlit, Giz Prosit, edhe nga Bashkimi Evropian, e cili ne gjetëm një mënyrë për të bashkëtu, edhe këtë të shoqata bashkë me dy projekte të tjera. Ne në përgjithësi si mamë me artin dhe anët sociale, e ose atë është mjëgjë pak të shumë për ACA-n, jetëm një qytet dhe gjetëm një mënyrë për të bashku forcat, me gjithë kreditet personale, por edhe eksperiencën tonë të deritanishme. Jemi unë, për jam pothuajse e bindur që qoftë edhe kjo që na këtu sot, takimi edhe bashkëtesa, edhe krijuar një qytet bashku, është një hap më tepër në ndryshimi pasurimit të secilit prej nesh. Atë ka Njerës të fjallë, në duat të falenderoj gjithë artistët, në asë të ndryshe, edhe ma djetë djetë si shëmbu, për shumë të tjerë në asë të ndryshe, dhe shpresoj që edhe videot edhe shfaqet që të tjerë të jenë si frymëzim për ata që ata ne mundemi, ata munden, që të shprehin, të japin mendime, mesazhe, ato që duan të shprehin në përmjet lëvizjes, në përmjet artit. Dhe kjo vetëm mundur në përmjet dhe po përpiqemi që të integrojmë në përmjet artit dhe në kuadrin e shëndetit dhe problematika sociale për personat me aftësi ndryshe. Në përmjet një financimi të bashkimit evropian, që është projekti Shëndet me mirë, jetë me mirë. Por ne kemi dalë përtej shëndetit, përtej problematikës sociale, fillojmë me një dhënje në dhënë artistike, për të dhënë atyre mësi që edhe shëndetin e mirë vjen jo vetëm në përmjet vizitave mjekësore, në praksesi që kanë, por edhe në përmjet artit. Që ju urojmë. Tani, para se të fillojmë. Unë me hoqët do bëjmë një që të vëtë para se të fillojmë. Oh.
E kush e imagjinon të atë që do të ndodhë? As njeri nuk e imagjinon të mbeson. As unë vetë. Unë stërvitesha me babajnë tim, tek fusha e lagjës time. Stërvitesha vetëm, bëja prapë. Dua t'ju them që babaj im ka merita absolute për këtë që jam sot. Është njeri madhë. Stërvitesha me të vetëm. Deri në momentin që trajneri e ekipit lagjës time, anë fjalit, më tha nëse doja të stërvitesha me ta. Mu duke pabesushme, e pabesushme. Futbolin e adhuroja vërtet, por nuk e kisha imaginuar kur deri atëherë, që unë do mund të luaja futbol me një ekip të strukturuar dhe në një kampionat të strukturuar. Sa i vështirë fillimi, sa i vështirë stërvitja, i gjithë trupi më këpinte, por ama, aq e madhe sa ishte vështirësia, aq e madhe ishte dhe dëshira që unë t'ja dilja. Pas 3 muajsh, më në fund, unë arrita që të mbaroj një seans stërvitore nga fillimi deri në fund. Dhe mbas 6 muajsh, arrita të bëja të që asun nuk e kisha besuar një herë. Unë luajta futbol, luajta, ja dolla! Akoma e mbaj mënda të ditë. Ishte një ditë me shi në atin. Një ditë me shi, por që nuk do të thoshte asgjë për mua. Akoma mbaj mënd ditën kur trajneri tha, qo erdhi momenti. Momenti kishte ardhur. Akoma mbaj mënd momentin kur shoku i skuadrës më tha, ja dolle, është një fitore e vogël për ty. Është një kampionat më vete. Në fund të sezonit, unë tërhoqja nga futbolli juajtur. Jo për gjë, por jeta ka limite, dhe ne duhet jemi parët që t'i dim atë. Duhet dim të tërhiqemi në momentin e duhur, pa qënë problem për të tjerë. E vështirë, por unë rinegociova marrëdhënien time me futbollin. Unë u bëra një trajner, me dëshirën për të ndihmuar të tjerët, me dëshirën që të bëj atë që ai njeri i madh që quhet Jani Zejbeqis bëri me mua. Sepse është bukur të ndihmosh të tjerët, është bukur të duash. Dhe për 10 vjet unë trajnova persone me aftësi të kufizuara intelektuale për të thënë që munden. Dhe trajnova dhe persona në nevojë aty në kombinat, që ndoshta nuk do luanin kur futbol. Nëse unë do jepja një gjë nga jeta ime. Dhe jam krenar për çdo njeri që kam ndjekur në jetën time. Dhe duke i parë në sy, ju them, njeriu nuk ka limite. Nuk i themi kur jo gjës, nëse nuk provojmë. Ne nuk mund themi që jemi të humbur nëse nuk provojmë. Të jo them duke parë në sy. Besoni tek njëri tjetri dhe provoni gjithmonë të kaloni limitet. I'm so tired of you, suppressed by all my childish fears. And if you have to leave, I wish that you would just leave. Your presence still lingers here, and it won't leave me alone. These words won't seem to heal. This pain is just real. There's just so much that time cannot erase. When you cried out, scream, I'd fight away all of
captivates me by the resonating light. Now I'm bound by the life you left behind. Your face, it holds my once pleasant dreams. Your voice, it chased away all the sanity in me. This once won't seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot erase. When you cried I'd wipe away all of your tears. When you scream I'd fight away all of your fears. I had your hand through all of these years. Would you thank you.
Pjergjit meritoni falimderit shumë të madhe për ato që bëri ishte të tjetër. Dhe ne, unë të falimderojmë, në të nuk të mërë në gjithon dhe kërë, por të falimderojmë në të. Bravo, Gjergjit! Bravo! Ha? Ishte kjo. Super gjerë.